Dëshirë për të rikthyer, iniciativa për të çelur bizneset e reja, vendime për të ndërtuar shtëpi, për të punuar e mbjell toka, ky është përshkrimi më modest që mund t'i bëhet ndryshimit të fort që ka marrë jeta për mira banorët të Shëngjergjit. Në tërsinë e saj, tabloja është përkthimi rrugës së re që të çon sot nga Tirana në Shëngjergj. I ndërtuar prej fondit shqiptar të zhvillimit me fondet e qeverisë së donatorëve, segmenti prej rreth 18 kilometrash, 4.75 metra i gjerë, përgjatë të cilit janë ndërtuar edhe 4 ura, ka shkurtuar me 8 kilometër rrugën e vjetër. Udhimi nga Shëngjergji drejt Tiranës zgjat tani jo më shumë se një orë, nga rreth 3 orë më parë. Banorët u pohojnë se që në nisje të saj rruga e re ka nxitur kthim të larguarve prej Shëngjergjit me synimin për të investuar në biznese, siç janë edhe djemtë Kadir e Bitrit. Ndërtimi i rrugës së re ka nxitur që ndonse me keqardhje për një investim të gabuar, të lënë shtëpitë e ndërtuara në Tiranë për t'u rikthyer në fshatin e lindjes, ku kanë zgjeruar marketin e hershëm e mbi të vitin e fundit kanë ndërtuar edhe një lokal. Katën e dytë kam një vit që kam. Da nëziti vetëm rruga. Ashtu rregullu gjithmonë, është gjithmonë në rregullim në sipër. Tash kanë fillu nga një, kanë fillu të bëhet ndërtesa të reja, shtëpia të reja. Në fshatin tonë, ja vlen, investosh. Rruga ishte për tokë, tash është rruga shumë e mirë. Shumë afër, është shumë afër, jo, ne bëshim 2 ore gjysë rrugë me makinë, edhe tash për 1 orë këtu në Tiranë. Këtë iniciative kanë marrë edhe familjet të tjera të Shëngjergjit, siç është edhe ajo e Shaban Koçit. E shoqja vaja thotë se për një viti, bashkë me nisin e rrugës, vendosën të ndërtojnë këtë lokal, e se deri tani janë të kënaqur prej tij. Tani se ka marrë vitin që e ndërtuar. Me që u bë rrugë ose mos ishte rruga. Si ishte për të bën asnjëherë? Po ndihmon. Dhe rrugë me qit. Tamon jemi. Rruga është hapur shumë dhe ka pu shumë mira. Mos ishte rruga, rruga ka jetë, mos tjetë rruga s'ka jetë. Drejtori i fundit shqiptar të zhvillimit Benet Beci vlerëson këtë ndikim kaq të shpejtë e të fuqishëm që ky segment bashkë me atë nga uzina autotraktorëve deri në Surrel ka dhënë për zonën. Ky segment rrugor që po përfundojmë lidh qendrën e komunës Shëngjergj dhe 12 fshatra të tij me Tiranën. Është një rrugë krejtësisht e re, e cila do të bëjë të mundur që 5000 banorë të zonës të shkurtojnë kohën e udhëtimit të tyre nga 3 orë në 1 orë për të lidhur me Tiranën. Rruga do të ketë një ndikim të drejtpërdrejt në si në bujësi, në zhvillimin ekonomik të zonës, po ashtu dhe në interesin turistik që kjo zonë shfaq për banorët e Tiranës, është e dukshme që gjatë ndërtimit të rrugës, se një pjesë e bizneseve të shtuara dhe investimeve të bëra përgjatë rrugës, po ashtu dhe në zonën e Shëngjergjit. Ky segment që po përfundojmë për rrugën e Shëngjergjit, i kombinuar me një investim tashmë të përfunduar nga uzina traktori në Surrel, bën të mundur që një pjesë e Tiranës të lëvizin në një kohë shumë të shkurtër, jo vetëm në parkun e Dajtit, po edhe të Shëngjergjit. Dhe pa dyshim, Shëngjergji sot është një prej atyre dëshmive për balja me të cilat të rikonfirmon të njëjtën gjë për të pafund me nëherë. Çdo kilometër rrugë e re është për mira njerëz, piknisje për një jetë të re.